Rreth 1200 pika interneti me cilësi dhe shpejtësi të lartë, instaluar nga kompania lider në treg, Tring Communications, do të jenë të aksesueshme në të gjitha zyrat postare të vendit brenda muajit tetor. Projekti internetit falas në zyrat postare, shkollat dhe ambientet e tjera të pushtetit vendor ka nisur tashmë implementimin e tij në çdo cep të Shqipërisë. Drejtori i përgjithshëm i Tring Communications, Arjan Kraja, vënë duke se faza e parë e projektit nis me Tiranën e më pas do të shtrihet në qytete të tjera. Zoti Kraja evidenton përmasat e mëdha të këtij projekti gjigant për Shqipërinë. Një projekt shumë i rëndësishëm që për, jo vetëm për rëndësinë e vet që ka dhe për sasinë financiare të parave që qeveria shpenzon për të kriju akses në të gjithë shtresat e popullsisë në internet, po dhe për vetë kompaninë tonë, instalimi dhe realizimi me sukses i këtij projekti është një sfidë shumë e rëndësishme, gjë të cilën me masat organizative dhe me gjithë impenjimin që kompania jonë, si një nga kompanitë lider në tregun e internetit, do të mendoj edhe jam i bindur që do ta realizojmë me sukses. Nuk është hera e parë që ne përballemi me challenge ose me sfida të tilla. 300 pika të aksesit falas në internet do të instalohen në zyrat e postës, ndërkohë që pjesa tjetër në shkolla dhe ambientet të pushtetit vendor. Ka filluar instalimi i këtyre 300 pikave të para që janë zyrat e postës dhe besoj se maksimalisht në një har kohor 10 ditë deri në 2 javë përfundon faza e parë. Ndërkohë ne do të punojmë në mënyrë paralele për implementimin e pjesës tjetër, domethënë të zyrave të shkollave ose të pushtetit vendor në përrethe, dhe besoj se në harkun kohor të një muaji e gjysmë, ASC-ja ose Tringu dorëzon të plot projektin pranë qeverisë shqiptare për dërgimin e mbi 1000 pikave internet në të gjithë skajet më të larta të Shqipërisë. Projekti i quajtur pikat e aksesit publik do t'i krijojë mundësi të gjithë shqiptarëve edhe në zonat më të thella të vendit të kenë akses falas në internetin më cilësor dhe më të shpejtë, duke realizuar kështu një qasje masive të publikut në shërbimin e internetit. Kompania Tring Communications do të bëjë të mundur realizimin e kësaj nisme brenda një periudhe mjaft të shkurtër, 45 ditore, duke përdorur fjalën e fundit të teknologjisë satelitore dhe fibrave optike. Nisma është iniciuar dhe mbështetur nga kryeministri i vendit Sali Berisha. Sipas shefit të qeverisë, projekti i internetit falas në çdo cep të vendit realizohet në kuadër të prioritetit kryesor të kabinetit që ai drejton, Shqipërisë Digjitale.